Nderuar pjesëmarrës, sot pas festimeve të në 15 dhe 16 gusht në Darë, jemi mbledhur për të përkujtuar 100 vjetorin e aktit publik më të rëndësishëm për identitetin kombëtar të Dardarëve që ndërmorën në vitin 1917, atë të themelimit për herë të parë të shkollës në gjuhën anëtare shqipe. Nuk mund të kuptohet dhe vlerësohet rëndësia e kësaj ngjarje, pa ju referuar situatave të hershme historike, deri në vitin 1917, kur u krijuan kushtet e përshtatshme që veprimi përbashkët të Dardarëve dha kontribut efektiv në konsolidimin e themeleve të popullit dhe arsimit shqiptar. Një kalim i shkurtër i situatës politike dhe situatës historike në fakt. Dardarët janë pasardhës të një kombi që konsiderohet nga racat më të lashta dhe gjuha shqipe është vlerësuar me lidhje të forta pelasgjike dhe ilire. Por, me të gjithë ndikimet gjuha antare dhe zakonet ishin pasuria më e madhe trashëguar brez pas brezi që na cilëson si kombë më vetë. Pas rezistencës së gardishme dhe vdekjes së Skënderbeut, Shqipëria ishte kombi i fundit në rajon që ra nën sundimin e sultanit. Zanafilla e Darvës nis pas vdekjes Skënderbeut dhe pushtimit Osman. Pikërisht, ishte vendbanimi i parë pran krojit të Jorës dhe poshtë Dardhës e Egër që u bë simboli mitik i Dardarëve, dhe nga ku mori emrin fshati dhe banor të saj. Nën Dardhë dhe Nën Dardarë ishte emërtimi që simbolizon këtë fakt nga krijimi të njerëzve krenar të ikur ndaj nënshtrimit dhe dhunës. Ky fshat arriti u zhvillua nga një vend ku nuk shkelte këmba e njeriut me një qendër banimi me mbi 400 shtëpi me përmasat e një qytetit të vogël dhe më pas u bë një nga fshatrat më të dëgjuara në Shqipëri. Lidh natyrshëm pyetje. Po përse në Darë kishte shkollë në gjuhën greke dhe jo në gjuhën shqipe? Kjo, pasi sultani, më 31 maj 1779, kishte lëshuar një ligj ku shqiptarët të tre besimeve e kishin të ndaluar të mësonin gjuhën shqipe. Por Dardarët vazhduan të ruanin traditat e tyre dhe pavarësinë e tyre relative dhe ja arritën të marrin një status privilegjuar. Në 1878, Shqiptarët i kërkuan Kongresit të Berlinit të njëshin si kombë. Bismarck deklaroi, nuk ka kombë shqiptarë, nuk mund të ketë kombë pa gjuhë të shkruar. Ky ishte një moment i rëndësishëm kur shqiptarëve ju zgjuave dia kombëtare dhe vendosën të zgjidhin punët vetë dhe mori hovër lindja kombëtare në fokus, me fokus gjuhën shqipe dhe shkollën si mënyra për t'i dalluar shqiptarët si kombë në periudhën kur perëndria osmane ishte drejt shpërbërjes. Në këtë periudhë Dardarë si pasojë e mënyrës së tyre të jetesës, kryeshtisht emigratore në fillim sezonal brenda vendit dhe jashtë tij më pas në emigrim periudha më të gjata kryesisht në Amerikë. I mundësuan dhe ranë në kontakt me shumë grupe patriotike dhe u përfshin aktivisht në to dhe në disa drejtime të tyre ata spikatën në nivel kombëtar. Dardarët qenë të parët
Komunitetet shqiptare që organizuan dhe kanë në fokus të organizimit patriotik shqiptarëve të Amerikës. Në 1990 u themelua i pari klub kombëtar në Amerikë, klubi dardarëve të rinj për parimin, me qëllim të përmbledh djelmërin për të mejtuar bashk dhe për të nxënë libra dhe fletë të ndryshme morale dhe shkencore duke themeluar bibliotekën në sallën e klubit. Të mbledh prej kohë dardarët Amerikës për të mejtuar punët me rëndësi të vdekur dhe më në fund vendosi të hapë një shkollë shqipe në darë dhe të paguaj nga arka mësonjësi. Sotir Pesi në 1906 vendosi gurin e parë të lëvizje patriotike duke hapur gazetën e parë në gjuhën shqipe, e cila përdorte për mësim të shqipes në mënyrë shëtitse. Dhe në këtë vend ku dardarët do të lini gjuhën patriotike, mund të shkëlqyrën historinë tonë kombëtare. Në vijim, dardari Kosti Saku ishte ndër organizatorët kryesorë të krijimit klubit Simi në Manchester në 1911 për hapin e gjuhës shqipe dhe përgatitjen e atletarëve për nevojat e kombit. Në shoqata dardare, shumë dardarë morën pjesë në shoqërinë Malli i Mëdhëu, në shoqërinë Besa Besën, si dhe Federatën Panshqiptare Vatra, që u krijua nga bashkimi i gjithë shoqërive shqiptare në Shtetet Bashkuara. Me shpalljen e pavarësisë dhe nga Ismail Qemali dhe fillimin e luftës ballkanike, Shqipërisë dhe kombit, në këtë moment kritik të historisë, era kurioze të bëjë kurban në për labirintin e interesave të Evropës. Konferenca e ambasadorëve që u mblodh për herë të parë në Londër në 17 dhjetor 1911, pranoi zyrtarisht në parim autonominë e Shqipërisë dhe caktoi ndalimin e konfliktit në Ballkan. Korça, në atë kohë, ishte qendra e nacionalizmit shqiptar dhe si në asnjë vend tjetër në Shqipëri janë patriotët më të flakë në Korçë, por nga ana tjetër brenda qytetit gjallëronte dhe fraksioni Garkoman. Në dhjetor 16-ës, një detashment francez hyri në Korçë dhe me 11 dhjetor e nënshkruan protokollin shqiptaro-francez duke u shpallur pavarësia e krajinës autonome Korçës. Sipas pikës 8 të protokollit, gjuha zyrtare do të ishte gjuha shqipe. Republika e Korçës ngriti administratë shqiptare me në krye patriotin e shquar Themistokli Gërmeni, i cili punoi dhe përpunoi rregullore për arsimin e administrimin e arsimin në kulturën e formimit të Republikës Autonome të Korçës, duke mbështetur në parimin, ne na duhet të hapim shkolla që të hapë sytë popullit. Kështu, fundi i vitit 1917 do të shënonte këto shifra në dikasterin e arsimit. 60 shkolla fillore, një lice, një gimnazi huaj në gjuhën greke, rreth 4.000 nxënës, 130 mësues dhe ndërta dhe shkolla nxënësit dhe mësuesit e dardhës. Për mbarëvajtjen e procesit edukativo-arsimor, për furnizimin e shkollave shqipe me tekse arsimore në Republikën Autonome të Korçës, Themistokliu i kërkoi Nikola Lakos t'i dërgonte nga Parisi 4.000 deri 5.000 abetare dhe 3.000 deri 4.000 libra këndimi, si dhe 200 fotografi të mëdha të Skënderbeut, nga të cilat edhe nga të cilat njëra prej tyre ka qenë në foton e shkollës parë shqipe, ku duket mes nxënësve dhe Leonida Qinës. Në Dardh ekzistonte qysh në gjysmën e dytë të shekullit të 18, mësimi jepe një gjuhë greqisë dhe si vërdojnë me tipare klerikale dhe piksunime shovinistë. Disa vite më parë, dardarët Amerikës bën propozimet të ndryshme për mësimin e gjuhës shqipe, fillimisht pranë shkollës greke të Dardhës dhe më pas, hapin një shkollet veçanë, por nuk patën sukses. Rrethanat e favorshme për hapin e shkollës shqipe në Dardhë, ku krijuan me shpallin e Republikës e Korçës në dhjetor 16, prandaj dardarët Amerikës dhe shoqërisë në bleta, në vitin 1916, me një mbledhje të përcaktuar si të domosdoshme hapjen sa më shpejt të shkollës parë shqipe në Dardhë, dhe dardari Leonida Qika mori përsi për hapjen e saj. Leonida kishte emigruar në Amerikë që në vitin 1906, pasi kishte mbaruar mësimet në ishullin Kos së bashku me djatin Vangjel, e cili po jepte mësim po aty. Në 16-ën,
A Leonida kthehet në dhe me këtë mision të shenjtë dhe nga ky vit filloi aktivitetin e gjithanshëm për të çelur shkollën e parë. Shqipen një atmosferë të mbashur me intriga dhe pengesa të greko-romande. Shoqëria Bleta përcaktoi që shkolla e parë shqipe do të ishte mbi të gjitha një karakter kombëtar. Prandaj nuk mund të ngrihej dhe të afirmohej vetëm me konfrontim me shkollën tjetër e vjetër greke që kishte krijuar tradita të thellë. Ky konfrontim u bë më i impret kur në vitet e parë ekzistonin paralelisht të dy shkollat, deri në vitin 20 kur shkolla e gjuhës greke mbyllet përfundimisht. Shkolla shqipe u hap në shtator 1917 me nxënës Djem dhe Vajzit. Një foto historike e Thini Racit ka fiksuar këtë moment. Hapja e shkollës shqipe ishte eveniment me rëndësi që pati i Jehon si brenda, ashtu dhe jashtë kufive të vendit, në qarqet patriotike dardare, ku ishin ngritur shoqëritë e para mirëbërëse si në Bukuresht, të Rumanisë, ashtu dhe në Shqipëri. Leonida Cika, si promotori i hapjes së shkollës dhe mësuesi i parë, u bë shprehës autentik i ndjenjave patriotike dardare. Ai gjeti mbështetjen tek patriotët kroçarë që kishin grumbulluar rreth Republikës Shqiptare të Kosovës dhe tek themelsokri gjermanë. Shkolla e parë përparoi në kujdesin e veçantë të patriotëve të guximshëm dardar si Josif Pani, Kosta Isak, Thomas Zengo, Andrea Konda, Aktona, më falni, Spiro Konda, Thomas Nashi, Dr. Pandelik Lozheni, Thimi Raci, Pero Panori, Pandi Isak, Petro Laci, Misto Milona, Kosta Čeku, Ilo Zdruli, Miti Kotepano, Adam Čeku, Kristo Ktona, Pandi Tolko, Thimi Vishnja, Misto Zengo, Petro Kotepano, Thimi Ktona, e të tjerë, që ka përcyer të gjitha pengesat për realizimin e qëllimeve patriotike duke i dhënë prioritet arsimit në gjuhën shqipe. Kosta Isaku i shkruante Leonidës nga Boston, fort i nderuar miq i shtrenjtat detar. Pardje, kënduam letrën tuaj në mbledhjen e përgjithshme të vllazërisë dardare Mbleta. Për nderin tuaj mbledhja u ngrit në këmbë dhe ju duar trokiti parreshtit. Të gjithë dardarët u zotuan të shkruajnë shtëpive të tyre që t'i dërgojnë djemt në shkollën shqipe. Mos keni frikë se Shqipëria do të vdojë dhe do të mbrekërojë. Tërkombët kanë vojtur, por për neve qeq ishte më e zënë udha, por me përpjekjet e tërë dardarëve të Amerikës dhe anëanë miqve amerikanë, zunë të fillojnë punët dhe djeli zurit të drita dhe për neve. Nata shkoj dhe njës dita të shkrep. Leonida Cika, i cili ishte një njëri me ndjenja të forta patriotike, a i kishte një vullnet dhe këmungullje të madhe dhe punë, e ndjente atë që i thonin bashkëtarët e ti me njëri tjetërin, se po t'i sikin grekë do t'i themë. Të jesh më parë patriot, pasaj të bëhesh mësus i mirë. Kjo ishte moto në jetë në punën dhe përpjekjet e mësusit të parë. Patriotët e shoqërisë Bleta i shkruan Leonidës, mbaju burërisht dhe neve të gjithë dhim pas, kur nuk do t'i lëmë në bakë. Mësues Leonida dhe mësues ja pare vajzave, Julia Ndili Promara, dhe më pas Efteri Pikoqi ekonomi, forcuan punën në shkollë që ajo t'ja kalon të shkollës greke. Si të rejat emancipuara që ishin, këto nuk u përkullën për para presioneve, fyërjeve dhe pengesave, por mbetën luftëtarët e para në frontin e mësimit të gjuhës shqipe në Davë. Leonida u përkoj që este në rrugë në mësërtore shqipe në Korçë dhe modelit të shkollave amerikane për t'i dhënë arsimit në Davë, karakter sa më patriotik se dhe t'i pare laike iluministe. Kanë mbetur të shkruar pyetjet në provimet në vitin arsimor 1919-1920. Midis tyre ishin pjesë këndimi ose pyetja si gjuhë si. Flamurit pranë të bashkuar, atë dhe u ndojeni, ardhi dita, shqiptari, atë dhe u imi dashur, shkrimi gjuhës shqipe, shqiponje bukur, sa të rojë gjithësia e të tjerë. Leonida mban një korespondencë me shoqërinë dardare Mbleta dhe Federatën Vatra, mbi çështjen e ngritjes së shkollës mbarvajtjes të mësimit, por dhe me problemet e tjera politike dhe sociale ekonomike të fshatit. Leonida ka shkruar artikuj të ndryshme në gazetat
shqiptarë e Amerikës në Korçë, Shqipëria e re e Konstancës Romani dhe Dielli Vatrës në Shtetet Bashkuara. Me vullnetin dhe këmbulljen e një mësuesi patriot, mësuesi Leonida ju vu punës shumë të madhe për përgatitjen e një teksti dhe kjo është një gjë shumë e veçantë që një zonjë nderuar në darë erdhe dhe neve na i shpjegoi se pse kishte rëndësi ky libër që kishte bërë Leonida dhe ishin mbi 2000 faqe në këtë libër që ai kishte bërë pa asnjë lloj gabimi, të gjitha shpjegimet e matematikës Leonida Cikës dhe e cila sot është vepër dhe edhe ruhet nga shteti dhe shpjegoi më së miri të gjitha lidhjet që ato kishin me çdo fenomen edhe me çdo lidhje matematike me ato që mësojmë ne sot. Domethënë, ai kishte bërë një punë të mrekullueshme, jo vetëm për shkollën që hapi, por edhe vetë si autodidakt kishte bërë gjëra shumë të mëdha se sa shkolla. Tani, në vitin 24, për shkak të mbështetjes të lëvizjes panonisë dhe ndikimit elementëve greko-roman, pushohet nga puna Leonida. Leonida dhe familje, nxënësit dhe niset në mars 1926 me një grup dardhash për në Shtetet Bashkuara. Duke u nisur nga qëllime patriotike, i dërgonte nga Shtetet e Bashkuara shkollës në darë materiale shkollore si libra, harta, pajisje e të tjera. Nga letra e mësuesit që e zëvendësoi dhe që quhej Sotir Naçi, Leonida shkruan. Ai i shkruan te Leonidës, më fal. Zonja juaj, Dorothea, së bashku me kryeplakun Pero Panolli, më dorëzuan të pesë hartat gjeografike, sikur në më shkruani të letër, dhuratë për shkollë. Ju përgëzoj nga ana ime dhe ju falenderoj nga ana e shkollës për dhuratën që bëni dhe interesin arsimor që tregoni. Ju lut, Zoti ju ndihmoft dhe ju përmbush dëshirat tuaja. Po të kishin gjysmën e interesit shumica e dardharëve, shkolla e dardhës do ishte pasuruar me tërë vegla dhe mjetet mësimore që duhet. Le të shpresojmë se do të dalin edhe të tjerë. Para disa ditësh biri juaj Kostaqi, që ishte në atë kohë 10 vjeç, i dorëzoi dhuratën e sa shumë shkollës 600 libra të historisë të Shqipërisë dhe një akt të Shtetit të Bashkuar, meqense bashkëngjësit e tij përdornin disa të vjetra të shkollës. Në vitin 32 Leonida kthehet në atë vend dhe qëndron deri në gjysmën e parë të 34-s. Niset për herë të tretë në Shtetet e Bashkuara dhe pas 7 muajsh vështirësi pas një aksidenti në dorë, vdes i varfër në moshën 52 vjeçare. U përcol në varr nga shokët dhe miqët i dardharë. Shërbimet vetare u kryen nga Fanoni. Krijimi i ndërtesës së shkollës. Për të nderuar kontributin e dardharëve dhe për nderë të tyre në këtë pjesë do të lexohen pjesë nga përpjekjet dhe emocionet dokumentuara për inaugurimin e ndërtesës në 15 gusht. Dhe kjo ishte gjëja më kryesore për datën. Në 15 gusht ajo mori mbrojtjen shtetërore si monument i kategorisë së parë. Pra shkolla e Dardhës do ruhet si monument, do t'i shërbehet si monument kulture i kategorisë së parë që nga Maja e Qartisë dhe deri ke Goshta e fundit që është brenda. Dhe kjo ishte një arritje shumë e madhe. Në periudhën që po flisnim, në këtë anëmbjellje dhe ku ishte shkolla, ishin të papërshtatshme dhe kritike për nxënësit, prandaj në 30 maj të 21-shit, patriotët dardharë të emigracionit, Leonida erdhi dhe u shpjegoi dhe u kërkoi ndihmë për ndërtesën e re. Shoqëria dardharë mbleta, e drejtuar nga patrioti i shquar Kosta Isak dhe sekretari Thomas Engo, me njëherë vendosën të ndërtojnë një shkollë moderne duke kontribuar $12,000 dhe së bashku me shoqërinë e Bukureshtit 46,000 lei. Ata këtë vllazërisë dardharë mbleta, në një mbledhje të përgjithshme që u mbajt në 19 shkurt të 23-shit, këto janë siç i kanë shkruar atëherë, vendosën me një zë të bëhet shkolla e fshatit tonë në Kretë e Re. Jemi dhe të sigurt se do përpiqni të bëni një shkollë moderne, ashtu siç i ka jetë Dardhës sonë. Dardharët e Amerikës zbrazën qesën e tyre në zën e parë që u bëri vllazëria Bleta. Dëgjuan zënë e qilinimve të Dardhës që dridheshin si purteka nga të ftohtit dhe shpëtuan jetën e tyre që ishin në rrezik çdo minutë.
sa që vimi shenjti dadarve të Amerikës, kjo vlerë edhe për neve sot. Shëgjëria Mbeta griti një komision dhe në pas në doqë situatë në atasapi, me antë një korespondencë të jashtë akonshme ndërmjet tyre dhe komisionit deri në ngritjen e plotë të shkollës, me një vullnet të fort patriotik dhe transparencë për të marrë shembull edhe sot. Komisioni ndërtesës së re i të Dardhës ishin nga figurat më të shquara të Dardhës me të cilat krijohen dhe sot krijohen dhe sot Dardhë. Profesor Spiro Konda, kryetar, Leonila Çika, sekretar, doktor Pandelin Lozhenin, Josif Pani, Ilo Struri dhe Foma Nashi. Emra që gjithkush nga ne është rritur dhe ka dëgjuar plotëherë. Gazeta Shqiptarja e Amerikës shkruan për këtë ngjarje. Të ngrehurit e shkollës pas sistemit të mbaruar, jo vetëm që bie një bukuri të madhe të katundit të Dardhës, dhe shkolla është në një shkallë aq të mirë sa atyre vendeve të përparuara, po që do të bëj edhe përshtypje në më të mirë duke dhënë shembullin e përparimit si katundeve ashtu dhe qyteteve të Shqipërisë. Gazeta e Re e Konstantinopolit e Konstancës në Marin shkruan. Më 30 gusht Darda rojti një ditë të madhe, ku horizonti i tij duke ishte më i katërt se kur do era, ditë e cila do mbetet e paharruar. Në këtë ditë fatbar, u bë këtu me tërë shkëngjimin e duhur inaugurimi i shkollës së re, themelet e së cilës u hodhën pranverën në vitit të shkuar. Ceremonia nisi me një shërbim ynor të bërë prej priftit të fshatit dhe më pas foli kryetari i komisionit zoti Spiro Konda. Mbajti një fjalë të shkurtër, por të bukur me anë të cilës i dha rëndësinë veprës. Pasti foli sekretari i komisionit zoti Leonida, që me të drejtë mund të quhet promotor i idesë për ngritjen e shkollës fillore për të cilën jemi mbledhur sot. Zotëria foli gjëra e gjatë dhe mbaron duke falendëruar dhe nëntësuar patriotizmin, ndjenjat fisnike dhe mirëbërëse të fshatit. Në përfundim të ndërtesës, Komisioni Dardhës i shkruan Shoqërisë Bleta. Sot, me antë kësaj letre, u them se shkolla për të cilën juve u përposht të peandi, por edhe ne dhe këtej, shkolla them u mbarua fare. Këtë monument, kush e vështron, i mbetën sytë mbi të dhe mbetet me gojtë apër. Është përjashtë një madhështi, nëse me tela rënë për qëllit brenda, edhe aty, edhe aju penesh, nëzirë katën dhe unë kryet, për para shpirtit dhe mendjes të djenve tanë të Amerikës, që pat në ndëruar një të këtil monument, dhe pat në ata vullnet në të hekur, atë që të ndëronin, të abëjnë më të vërtetë. Më falni se shkrimi është jasaj kohë edhe unë jam qikë ispostuar në edhe nuk mund të lezoj original, si që është, ma kuptoni ka vimi. Të gjithë dardarve u dukej si kur shikonin ndër, fërkonin sytë dhe nuk u dinin si ta dëfrejnë gazën e maftë që ndjenin. Shkolla u bë si pas regullave të ndërtesave shkollore, u bë e fort, e ngjeshur, e sakt, e shëndosh, dhe nga pikpamja estetike e bukur fort. Leonila Çika si sekretar dhe antar i komisionit, punoj me zelë dhe me një entuziasm të pashojit timër dhe bear, në atë dit, me një mani kaq të madhe, mund të themi kaq të madhe sa nuk gjenë masat të matë. Puna e ti në kohën e punimit të kësaj vepre gjigante është paqmuar. Donacionet e dhëna nga dardarët për shkollën e Dardhës, duke krahasuar me shumën totale vjetore të donacioneve shqiptare të Amerikës, janë të konsiderueshme. Dhe zën rreth 12% të kësaj shume që u dhanë për shkollën e Dardhës. Me këtë rast, nderojmë edhe punën dhe përkushtimin e një brezi të nderuar mësuesit që shërbyen në vazhdim në shkollën e Dardhës. Sotir dhe Fimia Niçi, Dimitraj Kjere, Sotir Vangjel Zengo, Mantho e Dora Don, Thoma Nacho, Lazi Bolena, Dimitër Ziu, Rami Koçibeli, Gjorgjia Bali, Gacho Bali, Vangjo Konda, Loreta Lacho, Koli Skëndi, Mjari Pani, Donika Kjere dhe Shadije Bateli, të cilët përgatitën breza dardarës që do të shkëtjenin në tjela fushat e jetës. Me këtë rast, më lejoni të respektoj të gjithë ata me një duartërtitje.
Dokumentat referuese që përdoren nga Ariane Sika janë Kost Çekrezi, Harvard, Shqipëria e shkuara dhe tashmja, që është botuar në Tiranë në 2012, përkthyer në origjinali i vitit 19, që ishte botimi i Vatrës. Vanjuri i Loseria Librave Darda dhe Jens Vesaj, Libri 11, Tiranë 2010. Sotir Pani, Josip dhe Vasil Pani, atë për më modern, Tiranë, Boston 2016. Dhe Bi Bala, Jeta e Fanolit, Tiranë 1972. Piro Tako, Fanoli në fushën politike dhe publicistike, Tiranë 75. Endri Keko, Shkolla Shqipe Darës dhe mësuesi saj e parë, Gazeta Mësuesi 9 janar 71. Luan Qarzezi, Libri Kristo Isak, Tiranë 88. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Ato monumente që kanë të parë ta, të pak në të kemi atë lidhje dhe mirë mes brezave, që t'ja kalojmë edhe fëmive tanë që darda mos shuhe. Darda të ketë atë në mos freskin, të ketë paqen edhe bukurin që ka pasur gjithni. E unë ju garantoj që ati e kam filluar dhe bëhen punë shumë të mira, të cilat me mbështetjen edhe tonën këtej, po edhe të qeverisë dhe institucioneve që janë ati, do bëhet më e mira. Që nga kaldrëmet, që nga elektriciteti, që nga ujësia satëri, edhe deri ke një pistë e cila do kaloj deri poshtë, do me dhe nga fusha, deri në rrës të Gërmonda. Këto do bëhet parqe komentari, edhe kjo është ndërë edhe lafdi për gjithë darëve. Tani, falemderit. Themelimi i shkollës së parë Shqipe 100 vite më parë mblodhi në fshatin e Dardhës në një konferencë historike shkencore banor ish mësues e nxënës, përfaqësues të pushtetit vendor, drejtues të institucioneve arsimore dhe emigrant dardhar të mbërritur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Roli i figurave të shquara dardhare për evidentimin e gjuhës shqipe, kontributi spikatur në arsimin kombëtar për zhvillimin social-kulturor shkencor, ishin kumtesat e tjera që u mbajtën në këtë konferencë që do të shkruhen në 100 vjetorin e librit të tre shëgimis kulturore. Gradina për qark, hodhi themelet e vetë një fshat me emrin Dardh. Zanafillën e gjejmë tek shkelja e këtij vendi prej blegtorëve që shfrytëzonin kullotat për bagtitë e tyre, ku kishin ngritur stanet, vathat dhe kasollet e tyre. Në vitin 1850, në kishën e Dardhës, u vendosën dy këmbana që u sollën nga Jani Themeli. Nga këto institucione të kultit fetar, doli një emër që do të mbahej më gjatë për brezat ndër shekuj, Papa Jani Zengo, njeriu që jo vetëm ditit të predikoj, por edhe ditit të ndez shkëndijen e parë të dijes shqipe në këtë fshat. Dardha ka qenë e do të vazhdoj të jetë një nga zonat më të bukura shqiptare, e privilegjuar nga natyra zemërgjerë e nga njerëz arsimdashës e të kulturuar, që nuk do të abraktisin kur këtë thesar, që në çdo pjesë të saj, ka një histori për të zbuluar.
prinder që si që bëmë sot, të bëjmë edhe herë të tjera. Do ju falenderoj me zemër që keni ardhur. Ju desha pëlqimin tuaj që në qershor të bëjmë piknikun dardhar, siç e bëjmë gjithnjë, të mbledhemi siç mbledheshin dardharët, të dielën e 3 qershorit ose të dielën e 4 qershorit nëse vjen, të mbledhemi gjithë bashkë, të marrim me qytetin tuaj. E të mbledhemi tok. Ju falenderoj shumë që erdhët, sidomos ata që janë më të pamundur për të ardhur dhe që unë ju njoh shumë prej jush, shumë të tjerëve jo, po shumicën po, nëna me baban na kanë edukuar me gjak për darë. Kështu që në qofë se ne nuk do të harrojmë, nuk do të harrojmë asë fëmijën tonë. Në qofë se ne e harrojmë shkëputja u bënë nga ju mes fëmijëve, do me dhe ju edhe me dhe një pritën mes atyre. Në lakon ne që të ndezim gjithë dhe prapë. Kështu që tani, kjo e ishte, unë mendoj që tani të ndaj disa certifikatat, të cilat janë nga Bashkia e Korçës dhe Shoqata Shpresa për Shqiptarët që banojnë në Amerikë. Certifikatat janë nga Bashkia e Korçës dhe Shoqëria Dardhare Shpresa. Certifikat pjesëmarrje jepet Zotit Sotiri Pami për pjesëmarrje në konferencën për kryqëzimore shkencore 2017 në qindë vjetori nga Kryetari Bashkisë Zotit Sotiri Filo dhe Zotit Niko Balli i Kryetari Shqyqinit Dardhare Shpresa. Hajde, së dyrë. Ja, që sotë do. Kam njerë të da jam nga hapë. Ska i bjerë, kur të të vijë zëri, for gjerë. Qërë që të se se mërë këtë sotë. Certifikat pjesëmarrje i jepet Zotit Petrit Skënde. Më vjen keq që nuk person dhe këtu. Referenci që kishte bërë për qindë vjetorin në Dardh ishte shumë e bukur dhe njerëz që do të pikën shumë. Unë pa vlerë që ta lexoj vetë. Kështu që do t'ja jap më vonë pedalerin ose të rrugës. Certifikat pjesëmarrje i jepet stafit dardhador, si do janë pjesëmarrës në 7 dela, në më nërkjo e shpakja i darës në internet. Certifikat pjesëmarrje Klodi Melka, për pjesëmarrje në Metropolis në Korçë, që
çdo detaj dhe çdo çek që ndërzua me njerëzit këtu, kaluam përmes kishës, logaritarëve të kishës, drejt në mitropolinë e Korçës, dhe të gjitha lekët u shpenzuan, dhe ne kemi të gjitha dokumentet dhe faturat se çfarë janë shpenzuar në Shqipëri, nga mitropolia, nga prifti dhe nga inxhinieri. Të gjitha kush të dojë që mund t'i shohë, këto janë në dorë të shoqatës Bletër. Tani kemi edhe një mësuese tjetër këtu, që është Elvira Stefani. Dhe i japim certifikat mirënjohje nga bashkia edhe nga shoqata Shpresa, si një nga mësuese që ka kontribuar në darë, dhe tani është në Amerikë. Kjo është e jotja. Certifikat mirënjohje i jepet zotit Dimitër Skënde, uroj që të na vijë çik më vonë, qoftë nuk vjen, nuk ka problem. Dhe në fund është certifikat mirënjohje për zotin Sotir Millona, i cili ligjet, domethënë mes shqiptarëve janë moshën çik më e duke mos na lënë çik mbrapa dhe neve po që të bëjmë një orë dhe të mbajmë në sigurinë. Profesor Don. Tashti do me lejoni nga ana juaj që një profesor nga Sinica dhe një njeri shumë ndërruar që gjithë neve njohim, të thotë dy fjalë. Le të thotë më vetë një fjalë. Po e thotë të vini zonë fort. Falemderit për ndërën që ndërën për të ndërë fjallë këtu. Vërtet të ishë njëmë nga veprimtarit më të bukurat që unë kam marrë pjesë në Amerikë. Kam qenë në disa veprimtarit shqiptare që kam pasqyruar ato në gazeta shqiptare në këtu në Amerikë dhe në Shqipëri, por të vërtet të ishë një bitë veçantë, jo vetëm për juve, si në mos për ta ishë në zanësit në asaj shkove, por edhe për në sinicarët. Tot me mua të është një sinicar tjetër, që ka ardhur vonë para 4 vjetësh me familjen në Sofiranç, Karmelo, është edhe një mes sinice, Lurita Batelë, të cilë ishën për drekësot. Por, për këta aktivitet të bukur, mua më kishkodur prej kosh, sot ka një pamit, një nga dardarët, muze për dardën, një muze gjallë, në ditëve tona për dardën, i cili me trupë është në Boston, po me zemrë me shpirët është në dardë. Unë ndoë që atë aktivitetin e bukur që organizuar në dardë, qovë dhe një përshëndetje aty, duke të njarë nuk mundat të marrë pjesë në këtë veprimtari të fëshimit të tamë në dardë, por janë nga mundësia këtu të marrë pjesë, po në copë të dardës jashtë në Amerikë. Unë, na imi fashën, kërë qëtë shkollë e parë Shqipe, pa lumja ti o kërë që lumja që me pas shqipet e tua. Ndërsa unë do të thosha lumja ti o dërë dhe jonë që u bërë model për zonën tonë. Pse edhe në këtë? Êshtë e pa mundë që qëtë shkollë Shqipe në dërë dhe më skrimikua në trevën tonë. 5 vjetë pas qëtë sajë u qëtë shkolla Shqipe në Sinicë. Fatkesisht, në sinicarët në të drejtimi të organizimit të veprimtarive e jemi mbrapa jush, nuk e organizuam këtë përgjithësi. Shpresoj që të jemi mirë dhe ta festojmë që jetojmë. Po kështu vjetë në vohë se shkolla e Dardhës, u akë shkolla e Azës, që me njësë me ishme e shkolla e shkolla e Dardhërlarit Koriskëndë, parë në një mujë për një veprimtarive një aftë e pokërë. Tani, Dardha është modeli shumë gjerë, me njëse është mere e se Sinica jonë, që në pasë të dirim të arkeologëve, i përket shumë i të 7 të djanë që pare është re, po Dardha me njëse është mere në moshë, ka ecur më përpare se Sinica dhe shumë shatër tjere vetëm zonës për e Shqipërisë.
Edhe këtë rrugë të saj të bukur e kam përshkruar, e kam mbledhur në atë muzeum që kemi ndërtuar këtu në Ballë, që vërtet unë kam shkruar për të i kam përshëndetur qikush që kur inauguroi muze, por edhe në këtë drejtim ne si një ca kemi mbrapa. Kemi filluar të punojmë në një shkollë që ishte aty për ta kthyer ne në muze, por jemi ende të vëlluar si këtu është, të duhen në disa vjetë të risa të realizojnë. Data me Silice ka i pasur shumë fate në përbashkë, hale, por edhe fate, edhe gzime në përbashkë. Unë mund t'ju them se nga Silica, si pas studiusit të brejnë me mellët, më do një lipë më e fundit, edhe që unë më disa vite në këtu, nga Silica në dalë e martuar të krivje të këtë vajzë në Silicare. Ndërsa nga Drana në Sinis, e dinë sa janë 26 vajza të ndarë. Pra, më shumë ju kemi marë, se sa ju kemi dani. Për takë një klasë shumë. Unë pjesë të ca historisë, sa si në darë se pamë të dokumentarë, në të këtë në kësaj fushë. Vërtet është një rrugë e bukur, një dokumenti bukur, një dëshmi e bukur. Ju vetë dini të dokumentoni, të shkruani, të publikoni këto. Vërtet unë ju kam që dini të tim në mirë të tjartë. Nuk të duat të zgjata në samë që në mërësit. Dhe shatë teme të shka tjetër. Shumë mësues nga data ka qenë cilicë. Cilve ne jemi minjosë. Ashtu si që jemi minjosë dhe Dimitër Farmaqi të përre samësurit dhe rëteza. Jemi minjosë dhe në kërës nga data. Jemi minjosë Janë Skërës, Shabin Batelit, Jordjet Balet, Lallë Loretta Laqës, edhe nojnë tjetër që mund të kemaruar. Uroj të mbili, të festoni edhe shumë për një torë tjerë. Shpresoj të jemi mire, unë do vini edhe në të aktivitetin tjetër që me... Ajo që mbetet për të fumë, besoj që duhet jetë më e bukur, ju ftoj të gjithëve këtu, kush të ketë kujtime nga shkolla, të vijë të flasë këtu dhe të më i tregoj. Keni një bagazh shumë të madh nga ne, duhet të kemi shumë histori të bukur nga shkolla edhe nga prapë. Ka në një komentar që të vijë edhe të në thotë të një? Kalonim shumë mirë, kishim një shoqëri e dashurinë një njëri tjetrit, një harmoni të brendshme. Po shkoni në shkollë, një do një kursin e vetë, nga të telefonit e shkollë si për ngrosë. Më sonë se të një qaj qika dhe i qika shumë. Shish. Edhe e më shusja, më thoshtë, Petrika, tu të kërcasë në vëqka. Se e të mbite nga në njerë që pak. Pas taj ma gjitë të tërë, që më thoshtë atë. Petrika, tu të kërcasë në vëqka, për një të. Pas taj një urë të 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 E shikojnë me njësajnë vërë një barë, vërë një atë një shkollë, e shikojnë bajnë me fotografi të sajnë, e shikojnë me dhe... Po, me gjitha të është gja shumë e bukur, nga u një cilë, kujtime tona, ato klasat kër uqë, bangat të tërë, të tërë. Kemi kujtime të më mira dhe zëtë jarojnë kurë. Sigurisht në këtë moshë jemi ne kanë kaluar rreth 50 vjetë, jemi larguar nga data, por
Bajë dhe ruajmë akoma në mënyrën tonë të vjetruar, disa kujtime me dhe ndresa, që me të vërtet edhe sot në vdejmë dhe i kujtojmë në veneracion. Unë nuk do të prapem në shumë gjera se të i thane, u thane, do thojnë prap, por do ja vetëm një dy kujtime dhe vërësime personale. Në mënyrë të veçantë, do të adhërojnë ashtu mësusin Dimitër Kerë, i cili nuk është me, por që ishte një mësus me vera të veçantë. Në shkollë, organizon dhe përvesht të tjerave, kishë një orkestë me muzikë gojë, i mbili me frënë, dhe që jepim koncerte jashtë zakonisht të mira me vlerë dhe sidomos në festa fetare, gjithë gjeneratat e tjera që ndonin në kishë. Biti gjitha kujtoj me respekt, kemi vënë në skenë dramën Zyluftar Pota, një luftëtar i luftërave kundër Turqëve. Në një kohë kur Korça nuk ishte teatër, ne kemi luftuar në skenën e teatrit Korçës, organizuar, na quar, na ndar në për baza, umblodhën në darkë, dhanë shfaqen, e përsëritën dhe i na tjerës, dhe pasaj u këvëm me sekse në darkë. Unë isha atere, këmë e vjeqë, dhe kisha një rol të unë të një princi. Dhe që asaj këtë vlerësoj tentativat dhe përpjeket që bënde këmë mësus për të futur element të punës fizike, praktike në shkollë. Që më vonë u bënë, u nërësuan, pastaj u bënë në rangë shtetërorë, por a i ka bënë një kohë, por këto nuk një feshin. Ne bënim fundore. Fundore ishte vishnim shishe me kështu rjeta prej shelgu të dekorative, shumë të bukur. Bënim shartime në bujësi, përveç të tjerave për kultivime në luleve dhe në tyre femme struktore, po bënim dhe shartime me syfe edhe me degë, i mbaj mëntë dhe sotë. Në njerë shartoni mollën me dardhë e dardhën me mollën që dhe kishim rezultate që në atë kohë. Dhe ajo që ishte më kupti plot, ishte që në çdo fund viti, ne bënim një manifestim shkollor të mrekullueshëm me gimnastik, me këngë, me stërvitje, me lojna, me tjera, të cilat edhe sot e kësaj vite nuk më harrohen dhe i kam të mbresë. Më mbetet vetëm të lavdërojmë organizatorët për kësaj e këtij takimi edhe iniciatorët që morën përsipër të interesuar që direktorin e radhës në shkollë të formua ka vlera të veçanta dhe që duhet radhës sa të jetë mund në shkollë. Falenderoj. Okay. See you. See you. I'll be here. I'll be here. I'll be here.